Jam këtu midis Sarande, në zemër të Sarandës, shesh Sarandës, ke plazhi, ke deti, nga e shini. Nëse doni për me, ama për me kam, me përjetu 100% një pushim kështu halal, me ushqime, me fjetje, me plazh, gjitha këto mundesh mi përjetu, do më thonë, në këtë muaj korrik dhe gusht dhe shtator dhe tetor dhe nëntor dhe te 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 tjerë, gjithçka është halal. Te hotel Lezeti, e tash xhemat nderum, këtu jam me pronorin e hotelit, me Omerin. Selam aleikum. Aleikum selam, mirë se keni ardhur. Çka e bën, do më thonë, këtë halal? Çka është halal, do më thonë, ke këtë biznes tonin, këtë hotel tonin? Ne jena mundu që përveç hotelit dhe ushqimit dhe të këtyre gjëra kryesore, me bo edhe plazh halal. Për shembull, si me bo plazh halal, një prej vllaznive me vark, të merr këtu, çon atje diku se Saranda i ka shumë vende private. Domethënë mundesh me nejt ti me familjen tënde, kërkush nuk ka aty afër. Pastaj një vllazni tjetër që ka një agjenci, ju merr, ju shëtit në këtë vendin Gjirokastër, Butrint e kështu. Do më thonë, pas ka këtë për me, me bo plazh halal, me morë në familjen me vete, mos me orë për shembull, me veç me kamermana? Jo, me morë edhe familjen me ardhë herë tjetër. Kamerman, hera fundit me ty që vjen në së vllaçko. Si që ndërën puna me çmime se s'ja për dhe vllaçko që të luftrat e fundit që po ndodhin sidomos Izrael e Iran, hypi çmimi i naftës, hypen çmimet në restorane. Këtë a janë hyp, a janë zhdryp. Atëherë, për çmimet, masi e, për njerëzit është më e rëndësishme çmimi, në krejt këtë zonën këtu, ne jena vijë e parë, domethënë krejt këtë zonën shitore. Vi port frontit xhemat, vi port frontit. Atëherë në këtë këtë zonë këtu ne kena çmimet më të lira. Në qoftë se ti s'gjen diku më lirë se na, atëherë ne t'apim fal. Më për mungo këtë, Po po, për mungo me 10 euro dy veta e kryen. këtë shoh, do më thonë shumë lloje të ushqimeve, mashallah. Po qa është ma specialitet për juve këtë? Atëherë si shtoni ju në Kosovë, me da si me i vra. Ta shkretat mira i kena, po më speciale, si mos mi mungu ju prej Kosovë, prej Maqedonie, e kena flin, i kena specat musht, i kena orizin, gullashin, kretë e kena. Dhe edhe çojin e rusit, tu e kene. Se harro me përmend, edhe atë e kena. Si në shtëpi tonë, vllaçko, eja edhe provaje.